Speca. Ja, e sa pa ka dhe ka politika. Jo. Po a kon për shembull ndonjë figurë publike që ka ble speca Jo, vin, vin. Për shembull kush e kon? Vin Sevdaia, ka sen. Sevdaia Radogoshi, që po, e kom pa shumë herë, po naj politikan? Albini për shembull, a kon me ble speca atë dhe? Mimoza, Mimoza Kusari. Mimoza Kusari po, lila? Blen, po vjen e shtunë dielle vjen. Po, a çka blen më shumë Mimoza? Blen sa çdo ditore, për Zemra keni me Mimoza. Prishtinë jeton, qysh më Po ja vjen shtunë dielle, po vjen. Ja vjen shtunë dielle Gjakovës është. Po? Po dhe, Gjakovës. Jo, po, ajo e di. Afrim Muqiqi, u kon. Afrim Muqiqi, u kon? Po, a kon moti në kohë. Erë me kusin kështu me bleja kështu? Jo, ka apo gjë ka bu. Po, moti, ka 15 vjet. Ka po. ardhur herë. U kon në veti dytë, gol dysh u kon. Gol dysh. Po, në zajë. Ardita ka Lamborghini, domethënë as gol dysh, as gol njësh. Ja, e single? E, s'përgjigjem. E pak e dyshim të E dyshim. Rasti po, dyshim. E për shembull me vet Arditën për shembull a ke shti turshia në herë andi? Kjo është marrë që ja thojt nuk blen që thojt kjo. Po pesë herë thojt kjo nuk shtin kjo turshi. Kjo blen hallë dhe blen. Mami jem nuk na ka mësu, pa din s'ka dish me na lodh prej turshia. Vogëlis nuk na ka ngarku se thojsh ke dikur martoni edhe keni me pas ngarkesa. Po për shembull kur e konë e martuar a ke shti turshia? Edhe kur martohesh nuk do me thonë që shtin turshia, se dush me ditë mas pari mi bo turshia. Pa del për shembull ti? E, e, kom provu, s'është si s'e kom provu, po nuk del e shijshme, s'del mirë. Jo, s'i kom provu. Jo, kom provu çka ke provu për turshia? Unë e kom provu me buk me bo gjatë pandemisë, po njerë u po doke mirë e bu, tani u bo krejt gure, u forcu. Do me thonë... Dreqi ti me të ka se ke bo më janë shumë burrin kry. E ka bo të fort. Nuk është që s'kam provu. E ka bo të fort që edhe kur ta gjun burrin me thonë më gjujti me buk, apo ti mos me pas. Po. Ja, me buk është haram. A klena buka po. fort, ja thënë kryet. E turshi s'kam bo, se është kogja punë e madhe. Po për shembull për ty a është ma e lehtë tash që kanë zgjedhë me votu a me shti turshi? Me votu për... Ko dush? A, ko dush, tash kishi për mu. Kë për ka votu një me? A, ajo është personale. Kena po me Ajrulla Çekën e me do, me do... E, s'dihet. Kush është ma i miri, le fiton. Këshilltare e fshet, kështu do të thonë sekretare. Ja, ja pse e fsheft, unë e krejt direkt. Të sekretare këtë sa më fshefti ma, sekretet i di, për shtë e sekretare. Ha? Ja, s'jam. E çka të lidh me... Veç është, ma lehtë është me votu se turshia do i punë. Çka të lidh me Ajrulla Çekun, për shembull? Të kena po në fotografi shumë herë. Më pëlqen si politikan, është njeri i mirë. Po, po, po. Po. Po dhe Albinin të kom pa që shumë herë e Libjanë? Albinin po e njoh shumë moti, është aktivist qysh moti. Ku e njeh more dhe? Revolucionar, e njoh kom najt njëherë me to, më ka pëlqy shumë. Kemi najt, ka qenë një ndeje, ka pas aktor, ka qenë një ndeje kështu, Kemi pas najt, kemi bo muhabet edhe mu ka dok shumë njeri i mirë, shumë inteligjent, edhe për qato e çmoj, edhe është guximtar. Në klub keni nejt me Albinin a? U konë kështu si si bar si klub, diçka ashtu. Shumë moti, para 20 vite. Para 20 vite? Po. E që a të kujtohet naj fjalë që ta ka thonë në atë klub? Po, fjalë të mira. Për shembull? Fjalë shoqërore, po, fjalë të mira. Naj sen ju. Për naj koalicion të mundshëm më nëjse? Jo, jo. Po, po në kështu partijak, jo nëjse? Ja. Ata dhe se mi në erë menja për keq, ty të sërë qka. S'ta shku gjabur. Mos ma ngu Salvini. E, po për shembull se ti edhe aktore me profesion, unë e thash edhe, edhe në prezentim, apo? Po. Ke lujt edhe te familja moderne, më herët e çka shpia. Çka nëse për shembull në të ardhmen ish bo një film, mhm. edhe realisht skenaristi kishte thonë që ti edhe Albini keni me lujt rolin kryesor edhe keni me u dashuru në atë film. A kishe pranu me lujt? Ë pse jo? Kur je aktor, duhesh mi pranu rolet, normal që të pëlqejnë, se kur je aktor duhesh me tregu veten, tamam aktor, aktor je, kishe pranu aktor je skenë, si je në... Kishe pranu me u dashuru në film me Albinin, apo? Po tash se di qysh ish duk, si ish duk fals dashuria, se për shembull unë me Albinin s'është tipi jemi, po më pëlqen si njeri, si... Se çfarë lloj tipi do të më thonë, të më thonë?